Gjes, unë dola, mora dhe kafe me vete. Presim sepse do vënohet të kuta 20 minut, do vënohet, do vim pas 20 minut, është se për të vënohë, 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 sigurisht. Tani këto janë top 3 things që nuk mund vendas më të më pasar. Mora të këto. I ban eri në mëngjes. Fylle shtrydhe. Për fruta mora të fylle shtrydhe, banane, mora dhe avokado, etc. Vogla. Mora këto vitamina D. Nuk kam për eri. Shpresoj që t'i pi. Limone. Mora klip. Si në kishë mbaruar. Vajnë e ullirit. Duke që është njerë. Duke që është super njerë. Ora edhe patuzan dhe kungu. Dhe bëjt dhe darkën. Edhe faturat. Dhe të ruajnë faturat. Edhe dhe darkën të një. Më bëftë mirë. Ati për që thë natën e mirë, por, po bje bor jashta. Edhe, të vlogun do e mbyllë në mënyrë më të mirë të mundshme, sepse do dalim jashtë, të shikojmë borën, kush kapuçi? Ja, si ishte i fundit. Alora, do marë këtë kapuçi të vendosë, edhe do vesh dhe këtë bluzët në nëngë të shkurë traposhi, mos të kem fëtot. Kështu që shpresi të duket bora, në ersirë, në ersirë në natës, edhe shihemi. Hello, bora. E zi duket. Prit. Wow. Do të plasë me silent. Sepse njerëzit janë duke pushuar. Një rrugë kështu si film zombish. Si bukur, ti do shfaqet një zombi. Kjo është bardhë. Shiko. Dua t'rregoj edhe këtë. Wow. Po ne këtë të kishim treguar që në fillim.
Shiko sa bukur. Wow. Po sa këtu është taman ndryqim. Njerëz, natën e mirë, bëni subscribe. Të shihemi në video tjetër.